Kontakti i mëngjesit. Kontakti i mëngjesit. Nga hëna në të premte prej orës 7 deri në orën 9. Dita juaj nis me kontakti i mëngjesit. Tani ma e kemi Krisit Boshkun Gendi, e kemi doktorin. Mirë mëngjes, doktor. Përshëndetje, mëngjes. Mirë mëngjesi, unë të falenderoj që gjete mundësin dhe kohën tënde për të qënë me ne i pranishëm me anë të zërit tënë për të na njohur me të rejat më të fundit përsa i përket COVID-19 në Gjermani. Dhe unë falenderoj. Si është situata, doktor Boshku? Situata është më e qetë se çka qenë para një muaj, po themi, sepse numri i të infektuarve ka rënë ndjeshëm, testet janë shtuar po ashtu ndjeshëm, pra flasim për në Gjermani për rreth 500.000 teste në javë, që do të thotë është një numër shumë i madh, dhe numri i infektuarve është goxha më i ulët. Madje që prej të hënës ka filluar edhe reduktimi i shtretërve në spitalet gjermane, duke qenë se nuk është më e nevojshme që i gjithë spitali apo pjesa më e madhe e gjithë spitaleve të jetë në gatishmëri për COVID-19. Zoti Boshku, doktor, ju punoni në spitalin, një informacion më të përgjithshëm për sa i përket punës që ju bëni kontaktit të përditshëm që keni me të smurët me COVID-19? Po, unë punoj prej vitit 2014 në Gjermani dhe aktualisht në spitalin ku jam, që prej 2 muajsh është riorganizuar i gjithë spitali vetëm për COVID-19 dhe si që thash nga e hëna jemi reduktuar tashmë në më pak shtretet për COVID, që do të thot për shembull të gjithë ortopedët apo kirurgët nuk bëjnë më punën e përditshme, por ndihmojnë vetëm në pacientët që kanë nevojë për COVID-19, në terapi intensive apo në trajtimin e pacientëve në pavione. E kuptoj. Ndërsa si është situata aktuale e të smurëve me COVID-19, kemi një numër të pakët tani më të infektuarve apo jo? Dhe duhet të di si është situata në spital. Atëherë flitet për shumica e pacientëve, shumica dërmuese që vinë shërohen. Që do të thotë, nëse në Gjermani janë 150.000, tashti flasin për 100.000 të shëruar dhe vetëm 50.000 aktiv. Pra shifra është goxha relative e vogël për 1900 spitale që gjenden në Gjermani. Që do të thotë, situata është në një përmirësim të dukshëm. Pacientët, shumica e pacientëve, edhe ata në gjendje të rëndë terapi intensive po ja dalin, patjetër që ka dhe humbje jete, por janë vërtet minimale. E kuptoj, Krisit. Ndërsa, përsa i përket ti në cilin vënd je në Gjermani? Unë jam në Gerolstein, është një qytet në landin Rheinland-Pfalz, dhe punoj prej shumë vitesh këtu. E kuptoj. Ka shqiptarë që në djenin tënde janë të infektuar nga COVID-19? Po, që është më se sigur që ka shqiptar, unë njofë dhe personalisht vetë, për cilve disa mjek në Rheinland-Pfalz, mjek në Nordrhein-Westfalen, që është afër Düsseldorfit dhe Kölnit, janë mjek në të shqiptar të Shqipërisë, por dhe shqiptar të Kosovës, të cilët për fatin e mirë, të gjithta mjek që unë njo, janë shëndoshe mirë, janë në shtëpi, karantinë 14 ditë, dhe asë njerë për tyre nuk është në spital apo në terapi intenzive. E kuptoj, në fakt nuk e di nëse më dëgjove pyetjen deri në fund të thash a ka shqiptarë të infektuar nga COVID-19, se gjithë tani më ne e dim që Gjermania është mbushur me shqiptarë, është mbushur me profesionistë nga gjitha anët të cilët kanë lënë Shqipërinë për të shkuar në Gjermani. Po, ka shqiptarë të infektuar. Ka shqiptarë të infektuar. Ka shqiptarë dhe ka shqiptarë të infektuar. Janë personel mjekësor, më the, apo janë qytetarë? Po, sapo e deklarova që i njoh personalisht sa këta mjek janë në Rheinland-Pfalz, në Nordrhein-Westfalen, nga Shqipëria dhe nga Kosova, këta janë pozitiv me COVID-19 dhe janë mjek. Të cilët unë i njoh personalisht. Unë jam pjesë e shoqatës së mjekëve shqiptarë në Gjermani, e cila përbëhet nga shumë mjek, janë 300 mjek të regjistruar dhe 100 mjek aktiv,
që ne bëjmë rre videokonferenca me njëri tjetrin dhe në këtë formë kemi një kontakt shumë më të gjerë me mjekët shqiptar. Prandaj informacionin e kam shumë të sigurt dhe siç u thashë njëri personalisht. Por shqyr këto pacient janë në shtëpi karantinë. Po, ke marrë këtë informacionin se nga cili vend janë infektuar, dhe më thënë nga puna në spital, apo? Po, nga spital, në puna nga spital. Po, përsa i përket masave të cilët janë marrë, doktor, që mund të nga thuar, sa i respektojnë Gjermanët masat ndaj COVID-19, si respektohet karantina ndaj? Fashat e orareve? Pyetje shumë e vënd, dhe më thënë, qofë se ne themi që shteti Gjerman ka marrë masa pozitive dhe shumë të mira dhe efektive, nuk duhet harrohet edhe pika tjetër shumë e fort, e cila është ndërgjegjësimi i popullarës. Këtu ka një disiplinë të jashtëzakonshme, kudo që shkon në supermarket apo në dyqane të ndryshme, janë me 2 metra largësi, as familjarët nuk hynë më bashkë, nuk lejohen të hynë bashkë, por nuk vetëm që nuk lejohet, por është dhe vërtet disiplinë e jashtëzakonshme. Në fakt gjermanët njihen për këtë disiplinën, jo vetëm tani në këtë kohë kam përshtypjen Krisit, apo jo? Historikisht gjermanët janë njohur Po, kjo është pika e fortë. Po, duket në media sikur çdo gjë e ka bërë qeveria, por në fakt çdo gjë e bën popullata. E bën qytetaria, absolutisht është shumë e vërtetë. Si e respektojnë, po më thua, i respektojnë masat e kohë? Respektojnë në mënyrë të jashtëzakonshme, në mënyrë të jashtëzakonshme. Po fashat e orareve, si janë në Gjermani? Domethënë një qytetar ku ka mundësi dhe kur mund të dalë nga shtëpia? Po, kjo është dhe habia ime më e madhe që pse në Shqipëri janë fashat, sepse ka dy forma. Në Gjermani është forma që mund të dalësh në çfarëdo ore, ditë, natë, mjafton që ti keni dy persona në rrugë apo në dyqane dhe jo më shumë se dy persona. Kurse pjesa për të dalë, mund të dalësh në çdo orar dhe nuk ka kufizim. Ditë shtunë apo ditë diele apo ditë hëne, apo njerë fëmijët, njerë të moshuarit, nuk ka kufizime të tilla. Dhe mënyra e dytë është ajo Italisë që nuk të lenë të dalësh fare. Ajo mund të ketë një kuptim, por dalja me fashën është e pa kuptim për mendimin tim dhe për mendimin e shumë të tjerëve që i kemi gati sistemet, ose mos i lejo fare, si që është shtuna e djela në Shqipëri, që është me vënd, ose lejoj të gjithë si pas regullave. E kemi parë që farë bëhet në për tregjet ushqimore në Shqipëri. Absolutisht. Një dytje në orën 9 dhe 11 e pa parë. Kjo është rrezikshmëria e lartë. Dhe më e forta që pjesa më e madhe e tyre shkojnë vetëm për të bërë shëtitje, Krisit. Nuk shkojnë gjithë për të bler, jo. Përveç asaj, bëjnë shëtitje sepse është orari. Po, pikërisht. 13:15 dilni. Bënë gjirën, e vërtet, dalin gjirë. Në kuptoj. Krisi, doktor Boshku, ju jeni tarima në kontakt të përditshëm dhe shumë të afërt me pacientët me COVID-19, apo jo? Po. Dhe cili është protokolli mjekësor që po ndishni në këtë momente me pacientët tuaj? Me pacientët në raport me terapinë? Në raport me terapinë, shiko, është shumë e ndryshueshme nga pacienti në pacient. Ka pacientë që nuk marrin asgjë, apo i thuhet thjesht 2 litra lëngje në ditë. Ka pacientë që i thuhet ju lutem rrisni imunitetin, vitamin C, vitamin D. Ka pacientë që trajtohen me paracetamol dhe asgjë tjetër. Pastaj, patjetër që ka pacientë që duhet të trajtohen dhe me terapi më të forta, le ta themi, dhe me shumë efekte anësore. Kështu që është shumë alarmiste, është simptomatike dhe më pas në qoftë është në spital apo në terapi intensive është një histori vetë. Sepse ka dhe super infeksione, ka dhe bakterie pastaj më pas, ka dhe sepsis që ne e quajmë etj. Që nuk mund flitet më për terapi me protokoll, por flitet si është pacienti, gjendja e pacientit dhe veprohet. Ka shumë medikamente, mund të them 10 medikamente tani, por që nuk mund të jetë për një pacient, është për pacientë ndryshëm. Në varësi të çfarë gjëje, domethënë, në varësi të simptomave që paraqet, në varësi të imunitetit, në varësi të moshës,
së pacientit? Pikërisht, pikërisht. Në më thënë, kryesoria për të kuptuar është, terapia është simptomatike. Ka temperaturë, ka dhe kolë, do jepet ndryshe, është simptomatike, ka diçka tjetër do bëhet ndryshe. Nëse është në terapi intenzive, dhe ka një sepsis apo një superinfekcion, që do thotë një pneumoni bakteriele, atëherë do përdoren padyshim antibiotikët dhe në kombinim. Pra nuk mund thua që është një gjendje virale, sepse ka dhe superinfekcione mbi virusin. Si do thotë, terapia intenzive është një terapi tjetër dhe veçantë, ku hynë shumë medikamente në lojë. E kuptoj. Por kryesisht është simptomatike. Dhe si që dhjetë, 80% janë në gjendje asimptomatike, pra kanë thjesht në një gjëtë të letë dhe qëndrojnë në shpi, atëre ata përdojnë paracetamolin, përdojnë lëngjet, dhe nuk përdojnë hidroksiklorokinën, apo azitromicinën, apo medikamentet forta si hidrokortizoni. Mirë, më shpo, e kuptoj, më shihemi pak tek ilaçet. Kam një pyetje për të bërë tani më. Këtu në Shqipëri, të gjithëve na është sugjeruar për të në këtë periudhë, të pim dhe të konsumojmë sa më shumë vitaminën C. Ju si doktor me një eksperiencë të konsiderueshme në spitalet dhe në spitalin e në një nga spitalet e Gjermanisë, sa e këshilloni, sa e sugjeroni vitaminën C? Po, vitamina këshillohet për gjithë populatën. Vitamina C që më pyetët për shembu. Vitamina C duhet jepet për gjithë populatën, që do thot edhe ata që janë jo të smur dhe ata që janë të smur. Në varsi të simptomave, rritet doza. Nëse je simptomatik, atëherë merr më shumë gram. Nëse je asimptomatik, merr më pak gram. Nëse je në spital, mund ta japësh edhe me doza shumë, por shumë më të larta, intravenoze, në përmjet venave. Prandaj, terapia me vitamin C, duhet të thënë në përgjithësi është për të gjithë, pastaj në varsi të rastit, është rritet doza. E kuptoj. E ndërkohë të gjithë ne që nuk kemi asnjë simptom, fal Zotit, që është ngjashme me COVID-19, e kemi kaluar dhe këtë gripin stinor që ka qenë më parë. A mund të konsumojmë vitamin C? Kështu? Ju mund konsumoni ata që janë jo simptomatik dhe që duan të rrisin imunitetin, 1 deri në 3 gram vitamin C në ditë. E kupton? 1 deri në 3 gram e përkthyer në sa portokalle? Nëse bëjmë këtë. Sa portokalle? Po. Në 40 portokalle. Nuk mundet të marrë në portokall. Nuk mundemi, vjen keq. E bëjmë shumë këtë pyetje dhe është e bukur në fakt si pyetje. Jo, po është kurioziteti, kurështja që sa përkthehet në portokall. Po, është shumë e vërtet, por nuk është e papërfillshme. Nuk mundet. Duhet patjetër me suplement 2 herë në ditë. E kuptoj. Doktor, për sa i përket pacientëve, të cilët janë të infektuar, që i kanë simptoma të COVID-19, ju sugjerohet si fillim të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe shkojnë mjekët të japin ndihmë pacientëve në shtëpinë e tyre, apo këtë shërbim dhe këtë ndihmës nga mjekët e marrin në spitale? Si funksionon andej? Po, edhe kjo është pyetje me vend, në të thotë nuk veprohet në shtëpi, si në shumë shtete të tjera, si është në shtëpi telefonohet dhe më pas këshillohet në varësi se ku e ka shtëpinë, ka disa ambulanca, ka disa që këtë quajnë edhe qendra të temperaturës, pra kush ka temperaturë shkon tek ajo qendër. Pastaj është shëndeti publik që ne kemi në Shqipëri. Për shembull, ne kemi 12 qarqe në Shqipëri dhe janë 12 qendra të shëndetit publik. Po në Gjermani janë qendra të shëndetit publik. Siç në Gjermani është, ku është qendra e shëndetit publik, janë ngritur edhe qendra vetëm për testime. E kuptoj. Janë ngritur për testime në për qendra shëndetësore, për Gjermaninë po flas. Domethënë, ku ka qendra shëndetësore, ka edhe testime. Pastaj kanë ngritur plus edhe ambulanca temperature, e quajnë këta, ambulancë për temperaturë, 2. Edhe e treta, në qofë është në gjendje më të rëndë, vjen direkt në spital, në përmjet një hyrje të veçantë, dhe direkt me ascensor, nuk shkon në përshkall, komplet me veshje speciale, si pacienti, si edhe mjeku, dhe hynë në spital dhe bëhet testimi në spital. Pra janë 3 vende ku bëhen testimet. E kuptoj.
E kuptoj dhe shumë interesante. Këtë gjë shumë interesante dhe kjo gjë unë kam përshuruar edhe në intervistat të tjera që mund të realizohet dhe në për qarqet e qyteteve. Pra, tamam ku janë qendra shëndetësore mund ngrihet një kadër dhe mund të veprohet. Është shumë e thjeshtë. Është shumë vërtet shumë e thjeshtë. Thjesht do një organizim të një fill. E kuptoj. Mirë, Krisit, përpara se të falenderoj që u bëre pjesë me anë të zërit tënde në emisionin Kontakti Mëngjesit dhe absolutisht që na dhe këshilla tepër të nevojshme dhe informacion tepër interesant. Unë doja të bëja një pyetje. Ti tani më je stabilizuar në jetën tënde në Greqi. Edhe pak më lart më the që ka shumë mjek shqiptar që tani më kanë filluar ose kanë shumë kohë që e kanë filluar jetën në Gjermani. Doktor Krisit Boshku, çfarë do të bënte të kthehesh në Shqipëri? Dhe të jepje kontributin tënd për sa i përket pacientëve që janë në këtë situatë nga COVID-19, por edhe në përgjithësi. Të jepje kontributin tënd për pacientët shqiptarë dhe jo për ato gjermanë. Un të vura në ciklet besoj. Po, jo, më dole në temë në fund, pa e ditur që do mdilje në temë, dhe un po të them përgjigjen shumë të sinqertë që un jam pjesë e shoqatës së mjekëve shqiptar në Gjermani, un jam kryetari i grupit punës në landin ku jetoj dhe ne jemi shumë mjek aktiv që ndihmojmë vetëm shqiptar, në kuptimin shqiptar që kanë nevojë që na kontaktojnë. Shqiptarët. Unë madje edhe numrin e telefonit e kam bërë publik, edhe emailin dhe të gjitha dhe më telefonojnë për problemet që kanë, për smundit që kanë, dhe jo vetëm për COVID, por për shembull një djalë më telefonoi dje, më kërkonte një mendim për gjurin i cili kishte bërë një rezonancë magnetike. Ka të bëjë me COVID-in, por thjesht duke parë që unë kam publikuar dhënat dhe jam mjek, më telefonoi për diçka tjetër. Që do të thotë unë po e jap kontributin tim. Kjo është më se e sigurt, jo vetëm unë, por siç ju thash, jemi rreth 100 mjek aktiv që japim kontribut ndihmë për gjithë shqiptarët në gjithë Gjermaninë. Shqiptarë nga Maqedonia, nga Kosova, nga Shqipëria nuk kanë si nga janë, nga treva tona, pra këtë po e bëj. Kurse për sa i përket që të vi në Shqipëri apo një arsye për të ndihmuar edhe në Shqipëri, jam i hapur vërtet në çdo moment. A do kthehesh në këtë fazë që je? Do të thashë që jam të kthehem për gjithmonë apo të kthehem për të ndihmuar për Covidin? Për të ndihmuar për Covidin. Kjo është pyetje shumë e thjeshtë. Po, patjetër. Derisa e bëj këtu, mund ta bëj atje pa diskutim në çdo ditë të jetës. Domethënë nuk kam frikë nga kjo pjesë, sepse derisa e bëj këtu, nuk kam se mos ta bëj atje. Është e njëjta gjë për mua. Domethënë është anë profesionale. Mund të jetë nga ana profesionale. Doktor Boshku, sinqerisht, siç është për një futbollist. Sinqerisht, siç është për një futbollist që shkon dhe luan një herë në Madrid, një herë në New York, dhe një herë në Australi, kështu është edhe për një mjek. Domethënë është profesionale. Okej, mund të jetë. Si mund mos vi unë mos punoj në Shqipëri? Doktor Boshku, mund të jetë nga ana profesionale, absolutisht që ti ke shumë të drejtë, por nga ana monetare nuk është. Po, nga ana monetare, unë të them drejtën, s'kam pas probleme në jetën time, fal familjes time, dhe unë s'kam djerë në njërë anën ekonomike, nuk kur s'kam djerë dhe s'kam pas probleme ekonomike, por unë kam ardhur thjesht ti personalisht, nuk të pyeta nëse ke patur apo jo probleme monetare në jetën tënde. E thash në këndvështrimin që një profesionist, duke qenë se tani më ne jemi mësuar për ditë që po na ikën shumë profesionist për sa i përket fushës së mjekësisë, normalisht ata ikin për shumë synime dhe për shumë arsye, ku një nga këto arsyet është dhe vlera monetare. Pjesa se sa ata përkthehen dhe sa puna e tyre përkthehet në vlerë monetare dhe respekti dhe mirënjohja që i bëhet shqiptarëve kur shkojnë jashtë vendit. Në këtë konversim ju jeni aq e sakt sa unë nuk mund të heq asnjë presje. Domethënë jeni shumë e sakt, unë kam këto mendime që keni ju për ditë njësoj. Po pikërisht, për këtë në këtë konvershtrim ta thash, mos më nuk diskutohet që nuk diskutohet që është e vërtetë dhe ju keni shumë të drejtë. Kjo është e vërteta. Prandaj kanë ikur ai shumë shqiptar pa lidhje me mjekësinë për punë monetare. Absolutisht. Pjesa financiare është një ndryshim kolosal,
nuk flitet këtu fare për, domethënë, çfarë dëgjoj unë në media që është 3000 apo 4000, shifrat janë shumë më të larta. Më besoni që janë shumë më të larta. E kuptoj. Kështu që nuk diskutohet, pjesa e pagesës është nëse ka lënë vitet. Doktor Boshku, vitet këtu janë shifrat monetare janë shumë më të larta. A kuptoj, e kuptoj. Mirë, unë ne kemi mbërritur pa dashur pa kuptuar, ishte një bisedë shumë e këndshme me ty, më beso. Ora në këtë moment është 9:57 minuta këtu në Shqipëri, kështu që ne kemi mbërritur në fund të kësaj puntate për ditën e sotme. Të lutem, përpara se të falenderoj edhe një herë që u bëre pjesë me zërin tënd në emisionin Kontakt i Mëngjesit. Ke një mesazh për të gjithë shqiptarët absolutisht që ti në çdo pyetje e the një këshill, e the një mesazh, po në mënyrë të përmbledhur, një mesazh për të gjithë dëgjuesit e Radio Kontakt. Mesazhi i fundit në këto momente që ne jemi është të bëjmë durim. Pra durimi është ajo që do të na bëjë më të fortë dhe do dalim më të fituar nga kjo situatë. Sa më pak të infektuar dhe sa më shumë kohë të fitojmë, e gjithë kjo lojë më besho është me kohën. Po u fitu koha, do ketë më shumë mundësi që edhe në Shqipëri të ketë një organizim. Pra sa më shumë të organizohen, sa më shumë ide të ketë, aq më e lehtë do të jetë për ata që do të infektohen nesër. Mos ta diskutojmë që do ketë infeksione mas 2 muaj, 3 muaj, 6 muaj, do ketë. Por këto të jenë në mënyrë të lehtë, të jenë në një numër të vogël dhe të jenë të menaxhueshme. Po të menaxhohen, ata që do të humbin jetën, do ta humbin për shumë arsye dhe kështu është jeta, do ta humbin. Por mos ta humbin duke mos pasur mundësi, duke mos pasur shtretër, apo duke mos pasur diçka tjetër. Duhet fitojmë kohën, të organizohemi dhe më pas çdo gjë do shkojë mirë. Jemi drejt fundit dhe durim. Pse thoni këtë jemi drejt fundit? Po jemi drejt fundit në kuptimin që nuk do të ketë më një pik të jashtëzakonshëm, pra një pik siç ka pas piku i Italisë. Kjo nuk ndodhi në Shqipëri, kjo nuk ndodhi edhe në Gjermani, sepse u morën masat. Dhe unë them jemi drejt fundit, pa filluar fillimi i fundit. Kjo është. Sa do zgjasi asnjë nuk e di. Absolutisht. Por ka edhe mendime që mund shkojë deri në 10. E kuptova. Mirë, nuk është aq e thjeshtë. E kuptova qartë. Shpresojmë shumë që mos të zgjas shumë dhe shpresoj shumë që çdo njëri nga ne si shqiptarët që janë andej në Gjermani, edhe po jo vetëm në Gjermani, ëh, në të gjithë botën tani më, dhe si ne këtu në Shqipëri të lirohemi një herë për gjithmonë nga i gjithë ky stres që dashi pa dashi na zë në këtë situatë. Doktor Krisit Boshku, unë të falenderoj shumë edhe të uroj vetëm suksese në jetën tënde profesionale në Gjermani. Edhe unë të falenderoj, ishte vërtet shumë e këndshme. Faleminderit për ftesën. Mirupafshim. Gjithë mirat, faleminderit ty. Kontakti i mëngjesit. Nga e hëna në të premte prej orës 7 deri në orën 9. Dita juaj nis me Kontakti i mëngjesit.